لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد. Allahun e falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatët dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi ve sellem ja drejtojmë. Lusë Allahun subhanahu wa ta'ala rahmeti, falja e tij let jetë mbi ne, mbi prindërit tanë, mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, sot do të ndalemi pak me disa dua që kanë të bëjnë me hapjen, çeljen e namazit. Pra disa dua, lutje që kanë të bëjnë me hapjen, çeljen e namazit, me fillimin e namazit. Namazi njëra ndër shtyllat themelore të dinit islam. S'po thom unë, as po thot filani as fisteku, po thot Allahu azze ve gjell dhe pejgamberi Allahut azze ve gjell, pa namaz nuk ka xhennet. Kështu që të nderuar vëllezër besimtar, ta ngritmi nivelin e vetëdijsimit në kuptimin e mirë të shtyllës islame që është namazi. Zaten edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam në disa hadithe na ka shpjegu se besimtari muslimani dallohet, veçohet prej atij tjetrit me namaz. Lusë Allahun azze ve gjell me emrët e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta ta bëj namazin dashur në zemrat tona. Thuni amin. Ti lutmi Allahut azze ve gjell që Allahu evladëve ton t'ja bëj dashur namazin zemrat e tyne. Thuni amin. Vazhdimisht na kur të falmi para namazit, e gjatë namazit, e pas namazit ti lutemi Zotit Gjelle Gjelalu, o Allah, ma bon të mundur, pikës pari për vetë lutu, thuj kështu, o Allah, ma bon të mundur, ma bon nasib që unë namazin të fali dhe dal prej kësaj dynjaje me namaz, dhe o Allah, bonja nasib pasardhësve të mi, evladëve të mi, ata që vinë pas meje që të falin namazin. Kështu lutën pejgambert e Zotit Gjelle Gjelaluhu për pasardhësit e tyne. Tani na do të flasim pak, do të përkthejmë, do të spjegojmë shkurt një dua apo dy dua, lutje që na e nisim namazin, e çelim namazin dhe që tu na që jemi kejt e dim ato. Por sa e dim kuptimin, do me thonjen, sa e ndijem shpirtin ton, seriozitetin e kësaj duaje dhe lutjeje kur e çelim namazin, kur e fillojmë namazin. Të nderuar vëllezër besimtar, edhe në hutbët e ardhshme inshallah do të shpjegojmë, do të ndajmë, do të thotë prej duave. Ma shpari do të fillojmë pra duaja dhe lutja do të thotë që e çelmi namazin o subhanak Allahumma wa bihamdika.
Por pejgamberi alayhis salatu vesselam çdo herë nuk e ka lexuar subhaneken, po i ka lexuar edhe do dua dhe do lutje tjera që zbashku këtë hutbe dhe në hutbe tjera do t'i mësojmë me vetëm qëllim që dalim bre pak prej klasës parë, dalim në dytën, në tretën e kështu me radhë, të marrëmi dije dhe të marrëmi mësim pak më tepër lidhje me ibadetin kryesor dinit Allahut. Pastaj inshallah me lejen e Allahut azza wa jall do ta ndajmë një hutbe vetëm në vete për Subhane Rabbiyal Azim. Veç për këto. Subhane Rabbiyal A'la, shka thojmë sejdë, veç për këto një hutbe në veti. Do ta shpjegojmë me lejen e Allahut azza wa jall kuptimin dhe domethënien e tehijatit. Që robi na, kur të bojmë namaz, dim çka po lexojmë. Ta kuptojmë. Kështu që sa dim ma tepër, aq jemi ma të vëmendshëm. Sa të jemi ma të vëmendshëm, aq ma përni me kimi ibadetin. Sa ta kimi ma përni me ibadetin, të Allahu azza wa jall derejët dhe shkallët janë ma të nalta. Duaja dhe lutja e hapjes qeljes namazit. Të nderuar vëllezër besimtar, kemi marrë abdes, kemi vendos me fal namazin e radhës, kemi marrë abdes, jemi bo gati, jemi ngrit në kom, e kemi bo një jetin me zemër, fal namazin e drekës, akshamit, jacis, cili namaz ke, dhe kthemi ka kibla dhe thojmi Allahu Ekber. Mas tekbirit çka lexojmë? E lexojmë Subhaneke Allahumma wa bihamdike wa tabarak esmuke wa ta'ala jadduke wa la ilaha ghayruke. Me qëtë dua e qelim namazin. Me qëtë dua e fillojmë namazin. E çka do me thonë kjo? Çfarë manaje ka kjo? Kjo është me rëndësi të nderuar vëllezër besimtar. Por çdo njërin prej neve, me lejen e Allahut azza wa jall, barem na çetu që jemi, nuk do të dalmi sot prej namazit xumas pa e kuptu mirë dhe pa e marrë vesh mirë domethënien, manan, shpirtin e kësaj duaje dhe lutjeje. Lusë Allahun azza wa jall na jep prej atyne ti qeli mendjet tona dhe zemrat tona me kuptu duan dhe lutjen, me çfarë duaje po i drejtohemi Zotit madhnishëm, me çfarë duaje dhe lutje po e qelmi namazin që e bojmë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo bra subhaneke e ka emrin dhe quhet duaja e hapjes qeljes namazit. Zatën edhe do thot para se me lezu elhamin, para se me lezu suren, para se me boruqun sejdën në tejatin, e në fund selamin do thot e lexojmë këtë dua. Që do me thonë? Subhaneke Allahumma, ti je i lartësum o Allah. Subhaneke Allahumma, ti je i lartësum o Allah. A ka ma të lartë sa Allahu dikush? Ja. Kujt po i lutesh ti pe e qel namazin tënd? Po i drejtohesh me këtë dua dhe me këtë lutje më të madhit, më të lartit, i cili është i vetmi i lartësum dhe po thu me gojën tënde. Që qatë gojë tënde e ka aktivizu zemra jote, që ti me shpirtin tënd po e ndin, që tybe mos me pas iman, mos me pas besim, nuk që është ti me e po namazin, mos me pas shpirt imanit, shpirt besimtarit, ti nuk vjen me fal namazin e gjumaz dhe mi fal vakte tjera, mi kry obligime tjera, por ki iman, ki zemër dhe ki shpirt, dhe Allahu Ekber, Allah është më i madhi, dhe hyn namaz, dhe e qel namazin ton dhe i thu Zotit tond. Subhaneke Allahumme, i lartësum je ti o Allah. Wa bihamdike,
pasi që ti je I lartësum o Allah, edhe veç ty takon falenderimi. Subhanaka Allahumme wa bihamdike. Ti je I lartësum o Allah, dhe ty o Allah takon hamdi, takon falenderimi, vetëm ty të falenderoj, vetëm ty të drejtona se ti ki dhon shumë të mira dhe nimete, veç ti I ki zgjedh për mu, pasi që këto mi ki dhon dhe unë. Si rob I Zotit nuk muj o Zot me ti numru të mirat tuat pa kufishme, atëherë thom, wa bihamdike, dhe ty o Allah takon falenderimi. Pasi që ta lartësojmë Allahun, subhaneke, subhaneke Allahumme, ty takon, ti e ma I larti, ti e I lartësum. Njëherë e lartësojmë Allahin. Wa bihamdike, ta ne e falenderojmë Allahun, I bojmë hamd. Pas lartësimit dhe pas falenderimit, thojmë, wa tebareke esmuke, I bekum është emni jot o Zot. Wa tebareke esmuke, me bereqet, me bekim dhe është I bekum emni jot, o Allah. Pastaj, wa ta'ala jedduke, I lartësum dhe I ngritun është serioziteti jot, o Allah. Çdo send ti që e ki vendu është çështje shumë serioze, është për një me, nuk është hajgare. Edhe une po të lutna, po të falenderoj, po të lartësoj, po të ngris emnin tonë se çdo gjë që ka të bëj me ty, o Allah, është punë serioze. Wa la ilahe ghayruke, dhe o Zot, në fund duas, dhe o Zot, nuk meriton askush tjetër me të bo ibadet përveç teje. Qëtë kuptim, qëtë do me thonje të nderuar vëllezër besimtar, e ka manan subhanak Allahumme wa bihamdike, wa tebarak esmuke, wa ta'ala jedduke, wa la ilahe ghayruke. A pe shifni qëfar duaje lexojmë? A pe shifni qëfar lutje, e qyshe mallnojmë dhe e lartësojmë Zotin Gjelle Gjelalu? Pra namazi jo nuk ka hajgare, është namaz, është ibadet që duhet me bo për Zotin Gjelle Gjelaluhu. Kështu na imanlit, kështu na besimtart, e qelmi namazin ton, duke I thoni I lartësum jeti o Allah, ty të takon falenderimi, I bekum është emni jot, I lartësum është serioziteti jot, dhe vetëm se ty, o Allah, të bojmë ibadet. Allahu na I boft mundur që na që shtu çdo herë me fillu namazin ton. Të nderuar vëllezër besimtar, dija e radhës që na duhet me ditë është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas shumti që dua e ka bo namaz, po ka bo edhe dua tjera. Kur ka fal namaz, kur e ka nis namazin, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka bo edhe disa dua tjera. I kemi 4-5 dua. 4-5 dua do të thotë. Tani është e juvja që me mësu edhe këtë dua s'paku barem namazet nafile, sunnetet kur t'i falni, me I lexu edhe dua tjera, me bo një lloj shmëri, do të qashtu që shka vepru pejgamberi alayhi salatu vesselam, dhe njëherë ka lexu subhaneken, dhe njëherë ka lexu një dua tjetër, kështu që do të e ka ndru, do të edhe kjo e ka atë shpirtin e vetë. Cilën dua e ka bo tjetër pejgamberi alayhi salatu vesselam kur e ka nis namazin? Dëgjoni të nderuar vëllezër besimtar, po e lexoj dhe po e përkthej, e ju mbetet juve kushdoje me mësu nga libri Mburoja e muslimanit. Është një libër I vogël që duhet në xhepin ton mu kon ose spaku në shtëpitë tona duhet mu kon ky libër. Janë edhe këto duat namaz që I ka bo pejgamberi alayhi salatu vesselam. Një dua me mana shumë të madhe. Një dua me lutje shumë të madhe dhe Resulullah I ka thonë Allahumme. Pra, Allahu Akbar, në vend subhanekes dë njëherë ka lexuar dhe këtë dua ka thonë Allahumme ba'id bejni wa bejne khataja, kema ba'te bejne al-mashriqi wal-maghrib. O Allah, largon mu
prej gjunaheve, gjunahet me njën, unë me njën, shti Resulullah ju ka lutë Allahut, o Zot, largo mu prej gjunaheve, qashtu që she ke largu lindjen prej perëndimi. Ajo nga të lindja dhe perëndimi? Jo. Sa janë veç Allahu Azze ve Gjelle din. Kështu pejgamberi alayhis salatu vesselam këtë dua e ka bo, o Zot, e ka mësu ummetin e vetë. Kështu me bo këtë dua, me qel namazin edhe me këtë dua, o Zot jem, largo mu prej gjunaheve, qashtu që she ki largu lindjen prej perëndimi. Pastaj, Allahumme neqini min khatajaj, kema ju nëkka thawbul ebjedu min e denes. O Zot, pastron mu prej gjunaheve, qashtu qysh pastrohet tesha e barë prej pislëkit. Pastron mu, largon mu prej gjunaheve, pastron se njeri gabon, njerëzit bojnë gjunahe, njerëzit bojnë mkate, e tjerë. E duhet t'i luten Allahut Azze ve Gjell dhe pejgamberi Allahut na mësoj qysh më ju lutë Allahut Azze ve Gjell. Fillimisht, o Zot, largo mu prej gjunaheve qashtu qysh e ke largu lindjen prej perëndimit. Pastaj, o Zot, pastron mu prej gjunaheve qashtu qysh pastrohet tesha e bardh prej pislëkit, prej ndysis, prej papastërtis. Dhe këtë dua, Resulullahi e përmbyll dhe thot, Allahumme gsilni min khatajaj, o Zot, lajëm mu prej gjunaheve. A që ke pastrom, qysh pastrohet tesha. Këtu pejgamberi alayhis salatu vesselam thot, lajëm mu prej gjunaheve. Qysh? Bithelgji, wal ma'i wal baradi, me akull, me bor, me uj e breshën. Akulli, uji, bora, breshni, dhe thot janë përmend, dhe thot në hadithin e pejgamberit alayhis salatu vesselam. Se uji, bora, ftoft, akulli, breshni janë të ftofta. Njeriu kur e bon gjunahin i hyp temperatura e zjarmit xhehenemit. Njerëzit të cilët kanë vujtje, kanë probleme, kanë hapej gjunaheve, dhe thot kallët shpirti i tyne. Gjunahat nuk e lojnë njerin të rahatshëm, gjunahat njerin nuk e bojnë të stresum, gjunahat njerin e bojnë jo stabil. Kejt atë e kap një zjarmin, e kallin me një fjalë gjunahat. E i lutet Resulullahi sallallahu alaihi wasallam me këtë dua dhe thot, o Zot, pastrom, lajëm mu prej gjunaheve, me bor, me uj, me breshën, pra me akull. Lusë Allahu subhanahu wa ta'ala që të na boj nasib neve dhe të na boj të mundur të lutemi Zotit Gjelle Gjelaluhu me këtë dua, me këtë lutje. Na mbetet të mësojmë këtë dua të nderuar vëllezër besimtar. Allahu na i boft mundur. Pra është një dua, një lutje e dytë, për e quj këtu tash, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë namaz, në vend subhanekes e ka lezu edhe këtë dua. Resulullah e ka lezu edhe një dua tjetër. Ju ka drejtu Zotit Gjelle Gjelaluhu, të nderuar vëllezër besimtar në këtë mënyrë, duke i thonë, وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. E drejtova ftyrën teme drejt Zotit Gjelle Gjelaluhu që ka kriju qiejt dhe tokën. Wama ana min al-mushrikin, nuk i bëju në shirk shok Zotit Gjelle Gjelaluhu. Inna salati wa nusuki wa mahyaja wa mamati. Namazi jem, kurbani jem, jeta jeme, vdekja jeme janë për Zotin Gjelle Gjelaluhu. La sharika la, nuk ka shoq Zoti, i vetmi është. Wa bidhalike umirtu, jom urnune me i bo ibadet Zotit. Wa ana minal muslimin, dhe une jom prej muslimanve. Allahumme antal maliku la ilaha illa ant. O Zot, ti e mbret, ti e sundus, nuk ka tjetër posteje. Anta rabbi wa ana abduk. Ti e Zoti jem, unë jam robi jot. Dhalemtu nefsi, i kam bo zullum vetes. Wa ataraftu bi dhembi, e pranova gjunahin tem. Faghfir li dhunubi gjemian. O Allah, falmi mu kejta gjunahet. Innehu la yaghfiru dhunube illa ant. Nuk i fal gjunahet askush
përveç teje. Wahdini li ahsanil akhlaq, ndrejto, mullzo, më orienton në ahlakin, moralin dhe sjelljen më të mirë. La yahdi li ahsaniha illa ant. Askush tjetër nuk ka mundësi me ndrejtu në ahlakin më të mirë përveç se teje. Wasrif anni sayyi'aha, heki, largoj prej meje të këqijet. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, prej meje nuk i largon askush tjetër të këqijet përveç teje. Lebejke wa sa'dejk, të jam përgjigj ty o Allah dhe knatësisë tonde. Wal khairu kulluhu bi yadayk, çdo hajër është në dorën tonde o Allah. Wa sharru laysa ilejk, dhe e keqja nuk të shkon dhe nuk takon ty. Ene bike wa ilejk, ti më ke kriju dhe te ti ko mu kthy. Tebarakte wa ta'alejt, ti e i shejtnum o Allah dhe i madhështum je o Allah. Astaghfiruka wa atubu ilejk, po boj istighfar te ti dhe po kërkoj falje prej teje dhe po të pendohna te ti. Këtë dua, edhe këtë dua, pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka bo në fillimin dhe në qeljen e namazit. Janë edhe një dy dua tjera, inshallah me lejen e Allahut azza wa jall, në hutbën tjetër do t'i kujtojmë, do t'i mësojmë së bashku dhe do t'i spjegojmë. Lut Allahun azza wa jall që të na boj prej atyne që ne jemi prej besimtarve namazgji dhe desim vetëm se si namazgji. Të nderuar vëllezër besimtar, le të jetë mesazhi për neve dhe për të tjerët. Çaj mesazh dhe çaj o porosi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po jep shpirtin dhe emanetin po del prej kësaj dynjaje dhe tha: as-salah, as-salah, falne namazin, falne namazin. Allahu na boft namazgji. Allahu i boft pasardhës ton namazgji, 33 tona. Lusim Allahun azza wa jall na shpërblej për ibadetet dhe namazet që i bojmë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله